Mirama Jothemi, edhe sonte krejt juve meq të televizionit TVN, që po takoheni prapë në terminin e njëjtë si çdo të hënë tjetër me mysafir të ftuar në studio e plot energjitë mirë me krejt çka veç do të cilë, materialit prej lartës e muzika nga qëndresa. Pas bëllu se kemi të ftuar për sonte, Mirjani që krejt jemi të gëvëmendja me performancën e parë për sonte nga qëndresa. Sa vite ka kaluar, un jam martuar, jersi kan haruar, sa shumë jemi dasht. As që nuk kan ndryshuar, nuk u shruar, veç u shtuar, dëshuria që për ne kam pas, se shuhen dashurit e mda. Asht pajtur njeri u, asht pati, ne të dy mas jemi pat. Veç për një fjall goje, veç për inati, kthe ma zot, them send the to them or shumë e tu lutem zot kthe ma kohën dua ta takoj lutem zot edhe një herë dua ta përqafoj ti them se nuk kam ndryshuar ti them se nuk e kam harruar them se ende tu dhe ma shumë e du t'lutem zot. Pas kësaj performance, shkua që me ndjekë edhe një material që na sjell lart, është zohe rubrika në adrenalin që po e shohim lart në pëtuajse në çdo qytet të Kosovës, shohim se ku është kësaj radhe. Përshëndetje shikues të dashur, jemi së bashku me rubrikën në adrenalin. Siç po shihet, kemi ardhur në Pej, ku së bashku mund të shohim të gjithë dugazinin dhe këto pamje kaq të bukura. Për momentin ndodhemi në Ranch Resort, tek parku i aventurave. Sot kemi me ardhur me i provu disa aventura të ndryshme, eksperienca të ndryshme, të cilat kanë secila adrenalinën e vet. Siç po shihet, këtu është edhe restoranti, i cili kishte një ushqim shumë të mirë dhe mund të cekë që gjithçka ishte bio, për shkak që e kanë edhe fermën e vet. Së bashku kemi me provu së pari kalerimin, me motorën, gjitjen në zipline, big swim, që ndryshe në Shqipër kthehet hulaja e madhe, e shumë eksperienca të tjera të cilat kanë adrenalinën e tyre, edhe shpresoj që kemi me u kënaqë së bashku, edhe kena me shiu këto pamje kaq të bukura, ajrin kaq të mirë, për ndryshe vlen të cekët jemi 800 metra lartësi mbi detare. Shpresoj që kemi me u kënaqë edhe ja u sugjeroj të gjithve që të vini edhe të shiojmë këto eksperienca së bashku. Për
momenti, ndodhem në mes të hulajës më të madhe në Ballkan, e cila është 18 metra lartësi dhe të hedh apo të gjum 34 metra larg. Kur ndodhesh lart, ti mundesh me pa krejt pamjet e bukura të pejës, edhe ajri është shumë i mirë, edhe pse kjo është pak e rrezikshme për njerëzit të cilët nuk janë shumë të fortë prej zemrës, për shkak se është një eksperiencë që ka adrenalin të madhe. Agjenci, çdo herë tjetër te kjo pjesa me personazhe të ndryshme, të profileve të ndryshme përball 15 pyetje ku kanë të drejtë 5 prej këtyre 15 pyetjeve dhe mos më përgjigj nëse veç nuk i pëlqejnë. Ti pyetje e kemi kënaqësi me pas një aktor që dhën shumë dashni dhe shumë respekt për publikun, për rolet e tij që ka dhënë ndër vite edhe dashninë e madhe që veç e ka për aktrimin në përgjithësi. Arianeti është bashkë me neve. Arianet, faleminderit shumë dhe super kënaqësi që ju kemi sonte në studio. Faleminderit edhe ju për ftesën. Që kemi fillimisht me disponimin, energjinë, na është mirë gjithçka që po ecim punë. Disponimi është pak i lodhur. Disponimi është mirë, edhe energjia është mirë, pak i lodhur po. I lodhur se nuk jitu ndal, Arianet, prej një projekti, një projekt tjetër ka jetu e gjithë krejt këtë energji përkundër lodhjes, prap jitu vazhdu njëjtë. Më të drejtën veç këtë javë, i kum pas dikun 4 ditë gjirin. Tri tjera i kum pas organizim, koordinim. Veç 4 ditë gjirime i bjen, amo 4 ditë, jo 2-3 orë. Jo, 4 ditë, janën prej ditëve, kemi gjiru deri në ora 2 natës, pej me nxesit. Shqo që nështë po të kuna pak i lodhën, po... Prandaj edhe thash, shqo që mirë që veç e tërgum, po djelë shumë energji, po prap e dojnë edhe banë vishë pëse e dojnë. Kjo për i bjen bashkë kështu, apo Arianet? Për kunder lodhës e gjithë shka tjetër, vishë nuk jetë unë dojnë. Na bojna e gore me kolegë me zveti dhe thujna që unë e tjetër punë nuk di me bo, edhe nuk e kam plan me bo. Kështu që kjo është puna që unë e du edhe që menoj mu marë të njëtën me ta. Është interesant se edhe lodhë e ka një farë knatësie të vetë. Kërë bërë me dashni, one, besaj që normalisht. Gjirimet janë, për shumë kanë janë pak të mënimshme, na herë din më konë edhe për neve të pak të mënimshme edhe të mërzitshme, po në shumicin e rasteve, ko edhe aty ko knatësi. E përmendin, fillim të ajo pjesa që qëta di me bo mas mirë, atë ka shku mendja ndo njerë me Elion, me Jek Dorë krejt, a ju? Po. Ka shku mendja pëse? Normalisht që të shkën nanja, kur ti është këtë profesion, normalisht të si shumë profesionet tjera, po kjo është këgja profesionin ndishëm, edhe s'ko qarë pa të shku në menë në herë edhe me lonë edhe më tërhej krejt. Po, prapë se prapë... E ke gjejtë diçka që s'mundësh. Që aty ku të flenë shpirti, që aty dësh me najtë. Edhe diqysh, kur të mendojsh unë zërë, tam, kur kem aktor të ftuar në studio, kur flasim për këtë jetën e angazhimeve, gjithçka tjetër, nuk është 8-4 orari në aktrim, pra ndaj edhe... E ja, vërtet që s'ka 8-4. Zërënisht ka është 16-8, që i vjenë. 16-8, po, shpandu. Arianet, tërgova në fillim, i kemi 15 pytje. Okay. Ke drejt 5 për i këtyre pytjeve, mos më përgjigjë. Nëse vishë nuk dënë më përgjigjë, vishë të u kujtes. Kalo të tjetra. Qëfar okay. t'jep më shumë adrenalin, t'i përbalosh kamerat, një sual me publik, apo një audicion i rëndësishëm? Tila më shumë adrenalin, emocion, ndjesi? Është kamerat, sala me publik, apo një audicion i rëndësishëm? Jo, sala me publik, në këtë rast, për mu është teatri. Adrenalin, tjep, po dhe tjep edhe knatësi. Kamera, e ka dhe kamera knatësin e vetë dhe stresin e vetë dhe krejt. Po prapë se prapë të kamera mund është më këthy disa herë, dhe se të bëjsh matë mirë. Pash. Ndërku që në teatr nuk e ka ashtë, teatri një herë qatë mundësi e kje, bone mirë ose bone mirë, kështë që adrenalin ma e madhë është në teatr. Duke që ata që veç e kalojnë kështu teatrin, mas kam problem gjëra tjera, nëse veç
merresh kesh faqen e teatrit, duke që është gëgja sfide për mende, aty për aty, çka do që ndodhë dhe improvizimet, momentit, krejt dush me i bo, është një përgaditje po, shumë e madhe për një aktor, apo? Po, është e vërtet. Teatri është, që shme thonë, të monë Fula, gjithmonë... Fulla, dyshim jo? Pa dyshim që po. Se në teatr s'ko me thonë, më falin vishë edhe një herë, hajde të këtejna. Të këtej. Kështë që ajo është një feedback e madhe, po kur te i kalohet, përveç premiera, dhe monë kur e bën një projektri edhe ki premierën, s'ka rëndësi so ki bagazh ose so ki provoj para publikut. Premiera e kod gjithmonë ato si për herë të parë, duket që po del. Bash ato shkëndija, emocionet e para. A ke refuzuar ndonjë rol për arsye morale ose personale? Jo, nuk më refuzuar se për arsye morale jo, se nuk më kanë ardhur oferta të tilla, me të kallzu drejtën, e kështu ka pas rol që kum refuzuar për shkak se s'm ka pëlqyer ose s'ka ardhur se ndaj arsye tjetër. Po për moral jo. Po i bjen që arenit nuk është çdo ftese me i thonë po. E këqyr atë përshtatet apo nuk të përshtatet? Jo se cili ju në këtë rast nuk i thoni çdo ftese po, apo se mu lidh pak po, me projektin, a e gjenë veten apo nuk e gjenë veten, i mendojnë edhe këto pjesë para se me i thonë po një ftese? Po, pa dyshim që po. Ka shumë arsye, po kërë e përmene arsye në morale, për shembull edhe këtu, për mu nuk është gjithçka po, dhe ka rëndësi shumë të madhe, pavarësisht që ne jam aktor, po edhe ne kam një limit për vetën tem. Edhe tjetra, mund më konë një projekt që mundet më konë ashtaj dam shumë për mu, kështu që nuk është gjithmonë po, qka dhe që të servohet në tavolin. Pasha e pishman kështu për një projekt që ke marrë pjesë, që hitës kështu dosh me qenë në, po them, si vinë të ndë kështu. Që s'ka pëqyë, se ke ndje as pak? Po e kemi. Ka, në ashtë anaj një, kërë jam konë student, po, besoj që më falet, se më konë student. Më falet, para sa vite, po i bjem përshamla e shfaqe, nëse veç shkujtohet, para 6-7 vjetë. 6-7 vjetë, po. Sa në të ndryshojnë për një kohë shumë shkurt e levon pas. Edhe po shkrin shumë shpejt. Po duke që po ecin vite të arenet? Po, e vërtet. Vita, momente, minute? Mu gjithë mu në më duke që fakultetin e më kryu para një 2-3 vjetë, kështu se di mu kanë gollin në kryu, po kër të kthejna, janë bo 6 vjetë. Dhe më në 2017-2018 e ku më përfundu fakultetin edhe kanë shku jarë zakonisht shpejt. A gjithë mu më doke që kur të më pyjt dikush përgjishin e pare kam para 2-3 vjetë, jo, ja, të kanë bo 6 vjetë përne. Bashkja përndu për më duket me se cili e njëri, pra ndaj edhe njëri ju përmunduat nga njerë me ishiju përthuaj se cili moment që veç kosmetik bashkur gjo. Si përjeton kritikat për aktrimin tëndë? A ka ndonjë kritik që të kanë ndiku pak më shumë? Kritik, po di, prej njerëzve të afërt, prej familjes, kritik në rrjetet sociale. E ke marrë kështu seriozisht pak? E kam një ves, më i më thonë, ose një behane, që më kanë ndodhë të dy projekte, edhe të fcelata dhe të hetësia. Prej njerëzve të parë që e ka vrejt, u konë gruja jem, e kumë posë një problem, kur ishim në skenë, edhe kur fëllë ke partneri, nuk i di pse mu pa të bo vesja për shtërit qa tekstin. Jo me zo, po me gujtë. Po. Së do mos të lata më dëdhë kena shta për faktin që e shkrysha vetë latën, edhe e për shtërit qa dhe vetë, normal pa zo, po vish, avdin a ishtë të lujtë për shemë, avdin, unë edhe tekstin e tina ja thëjsh anë vete, unë e se këmë vrejtë, këmë bo shumë pa vedia, njona prej, një për njerëzë që e ka hetu të pare, e para, u konë gryja jam, tani mas në edhe dhe kolegë tjerë, më hanë bo me dije, që që jam të elandu. A jetu e... A mojën e dhe mojën, jëmë konë totalisht i pavedeshëm, kur se këmë ditë, ishë. Shumë interesant, është nga njerë, se të li për njëri kemi dush për ju në vrej edhe vetën, në zë emision kur rral, i shikoj, a janit diçka, se të mos me këtu nazën, për shambull, pavedije, vëq jëmë konstant të leviz. Kështu që, mirë është kur ti thonë kritikat të tila, për arsye që mi ndryshu, pse jo, me të ndu të pakte. Normalisht, kritika dë bënë... Me vend. Kritika me vend, përse po dhe kritika, nëse i analizojmë kritikën edhe përmisën kritikën, sigurisht që i kemë ngritë profesionalisht. A me ndonë që ke botë diçka të gudzim shumë krejtë këto vite jetë? A e i gudzim shumë si tip, si person, që mërëve me ose s'po di? A konsiderën diçka që këtu jetë rëgu i gudzim shumë, në kemë arë një vendim, një apë, qëka dhe qofta jo?
Që... Tash, së fundi, viti 2024 për mu me të thotë drejten, ka një sfidë shumë e madhë. Në ashtë ta prej viteve, këtë jetë që akëm, 2024 ka qenë ma i vështirë për mu edhe ma sfidus për mu. Në aspektin... Në aspektin profesional. A profesional. Profesional. Lata, FC Lata, unë nalë prej produksionit kalium në 10-or. Edhe gjatë 9-orit, vitit kalium, na, unë edhe me dhe kolegë tjerë, e bënë një par grupi punus, edhe i patëm disa ideja të jashtëzakonshme, shumë të mira i patëm. Edhe për një moment, e pomë që diçka grupi s'po funksionon. Edhe këtë ato ideja ronë poshtë. Njëna më nalë edhe një serial që e kisha shumë sukses shumë. Edhe për një moment më dëgë vetja, qka që paske posë. Nuk e di pse, po qashtu jem një në ashtanja tre mujë, tre mujë të parë, dë vitit 2024, jem një, okej, okay, do më në rjanet, qka që paske posë të karjeren, qka s'ka ndosh njerës, pajtohë me realitetin tash qërë gjenonjet dika. Dhe në qatë pikë, do më thonë, veç... Kjo vjenë si pasoj në ashtaku, unë e për një me një 2 vjetë ose 2 vjetë i pota bajegi intenzive, i pota 2 seriale për një herë. Edhe për një moment vëq më heki për rrymë dikësh, edhe më dok pak vetja, thash, dësh mi qelë vetë sytë. E ku më marë prej vendimeve, që më i me thonë është i këtë zemëshë, është që unë e ku më ble të drejten e serialit e FC Lata, për produksionit kalium, këm fillu me prodhu FC Latën vetë, me shumë pak sponsor, për arsye se kjo çështje e sponsorëve është tani mas nëj shkollën vetë që thojnë. Unë nuk kesh shumë i sukses shumë të ona e sponsora, me gjithë shumë sponsor, se më dashke më morë me skenar, më morë me regji, më morë me lokacion, më morë me gjithë shka. Mas nëj bona një investim tjetër në produksion që i bleva do kamera, do drita, do qapodione, kënejna e me thonë drejten, unë nuk mërë shasë një pare, edhe veç investojshë. Edhe fillova, masnej, edhe me serialin matrita që e kam, shpia e madhe, që është, mu i me thonë që është një hapi godzim shumë, sepse une jam hi me një fushë që deri qatë heru në së këmë prodhu drama. Shpia e madhe është serial dramë, që gradualisht shkën edhe ka krimi, ka pak, dramat zakonisht e na nuk janë prodhu. Janë prodhu edhe prodhimet më të suksesshme kanë qenë të zhanrit komedi. Po, do shta me provu pak edhe dramën. Kështu që 2024 ka qenë bagi ku morë vendimet të gëtëzimshme. Një farforme... Shumë, në alesh, kur e mëndonë, shumë po. Një farforme... pa asni mështeti ose pa asni bazë. Bona produksion, investovan produksion e bleta të drejten e serialit e FC Lata. Mas ne i fillova komplet me forcat mija, edhe të bashkëpunëtore normalisht, me bo serialin Shpia e Madhe, që është serial shumë i kushtueshëm se sa, për shembull, FC Lata, se sa komedit që i bohen. I tregova më herët në koridor që Shpinë e Madhe nuk e gjirojna klasik që gjirohet një serial me 3 kamera, këto e gjirojna veç me 1 kamerë, që në më kupton që kësët janë matë dhaja, edhe financiare, po edhe në kohë. Kështu që këtu më i me thonë që janë do hopat gëtëzimshme. Sa mirë që ndodhe me neve, Arenet, këtë pjesë, për publiku e shema atyrin që apo shesë edhe aktorët edhe këta që shfaqen me rolit ndryshme, i kanë ato periudat dëshfrimit, periudat kur veç një në keq, po prap, ndoshta nëse veç kemi më taku pas një viti, unë e di shumë mirë që farë kemi në thonë për 2024, që veç ke arrit në 2025, pra në ku mundemi me të po pas taj, kështu që kjo është e mira që veç i ndoni me ne dhe ato unjet që veç di nga njerë me... Për këtë periud 2024, dhe është tjera apart që po foli, me thonë drejten i ku më shmonë bagje shumë si vjetë emisioneve, se më do këtë që të isha që ka ka me foli në emision. Mu ka nalë aje, mu ka nalë kjo. Vesh për gjëra negative, bashkë. Mirë, knatësi që i këton poftecës, e vlerësojmë edhe këtë pjesë. A me ndonë që fama, ndo njëherë mund të jetë më shumë barë, se sa dhuratë? Po. Dyantë.
Na me kolege përdorëm një fjalë. Fama në fukarallak është mallkim. Do më thonë, ti nëse je i famshëm edhe nuk je mirë financiarisht, është mallkim. Në momentin kur njohin njerëz. Kjo është ko normalisht që ka dhaun pozitive dhe ka benefite tjera, po është edhe një barë e madhe. Se mas pare në hunësh me dalë që shdush, edhe kur delsh do shko kon pak i kujdeshëm, sepse tash edhe fëmija kanë smartphone, vetëm është TikTok, po që s'ka lidhje kush pe poston, edhe për një moment mundesh mu bo viral që me marrë të porzën komplet njëtë. Kështu që din mu kon barë e madhe, për di kanë mund më konë devijim, po ka sigurisht edhe benefite tjera, qoftë se din me i përdorë. Përdorë bash, jo ke super përgjigje. Nëse do të kishe mundësi të luaje vetëm në një film për jetën tënde, dram, komedi, a thriller? Dram. Drama është ajo që unë e du mas shumë ti. Nuk është që nuk i du dhe komedin, po unë e menaj që halo nuk më ka orë mundësia me lujt në dram, mundësin e bona vetë për me shkryt një dram, po për me lujt halo, mu drama më flenë ma shumë, shpirtnisht. Komedia, kumbo komedi dhe ishtash, menaj që njëm kalëzuj sukses shumë në komedi, po drama është diçka tjetër. Okay. Mendimi më i keq që dikush ka pas për ty, pat njoft për jafër, pat njoft realisht. Nuk e di se po më kujtohet për momentin. Që zakonisht ato njerëzit kështu kur i hapat përshtypjen e parë, çfarë tipi ju zakonisht dokumentet e para që veç zakonisht që nuk ja kanë qelluar as pak, sepse ndoshta ti e krijt kundër për asaj çka kanë menduar njerëzit që je në të vërtetë. Çore. Zakonisht njerëz që ka rëmë nejt me ta, po jo njërë direkte, po kryesisht njërë indirekte, kanë menu që jam tip Iran pak. Iran kuptimin që ish këgja shumë serioze, avdin se përbëjke shumë lape, i mbëllte, kryesisht që dokumente ku marë, mas nej kur ka rëmë puna me posme kontakt direkt, muhabet. E ka po që nuk jam qashtu, po zakonisht nuk jam tip që për të rritë, dikon, për herë të parën e hopna me njëherë. Mu më vim pak ku me ditë qëfar tipi është, kush është. Kështu që zakonisht që kjo mendimi ka qenë. Për kështu mendim diçka tjetër, nuk ma ka thonë, sigurisht që kam mendimet që ja për mu, nuk për thonë që s'kam, për nuk e kumë një alo. Okej. Vazhdoj me pyetjen e sotme, pyetjen e tetë me radhë. A ka inate, xhelozi në ekstrem? Edhe tu je pomeni, e? Nuk e di. Ka, po nuk është shumë fenomen... A din me mbulu mira, që shpoj bjen kjo? Jo. Ajo gjeluzia mes botës e artit, të aktorve? Kërë, na jena pak më ndryshe. Për dalim për shemull prej këngëtarve, na jena më ndryshe. Këngëtarët janë zakonisht e ka një karirë ndërtume individuali. Na nuk e kena ashtu. Na krejt punën e kena kolektive. Ta është gjelëzi, sigurisht që mundet me pas. Garantë që ka. Por nuk e kena shumë të shprejhën, se na vinë me mojtë raportet mira më një kolegë. Unë nuk e di, në ashtë asët për shambull, me juve mëj me pas një natin, një gjelëzi, për në ashtë amat 5 jetë e këna me lujtë bashkë. Shtë që të na nuk është si fenomen i njohën. Nuk është diçka që e kena si kompleks, po përmi me thonë edhe që s'ka. Normalisht që ka. Po kjo është pak, që amuj me lujtë të në për shamull, ti su nësh me lujtë, që amuj me lujtë të në suj me lujtë. Se dalën fizikusi, dalën mënyra qysh folim, mënyra qysh... Edhe du të me pranu. A vëdhen se cili e ka atë veçantinat vetë, nuk është fenomen i njohën në gjelëzijat e na. Okej. Kur me ndonë për fjallën lumëturi, tash, qka që kënë me andje? Lumëturi, menaj që është familja, kur e kini familje të shnush, është lumëturia ma madhe që një njeri mundet me pas. Kur shkesh shpe dhe kur të pret familja mirë, menaj që aja është lumëturia madhe. Bashkë, këtu mos shto as pik, as presje.
jeta në Kosovë me disa fjalë në sy tuaj si aktor, edhe si një njëri qytetari i këtij vendi. Une jetën në Kosovë shoh për jetës më të mirë në Evropë. Sa po thon? Jeta në Kosovë është shumë më e mirë se sa jeta në Evropë. Për vende të tjera nuk e di se si më kanë. Po për në Evropë jam kanë edhe e kum po. Në Kosovë ka gjallëni, ka është një farë energjie shumë interesante, që nuk është në vende të tjera. Kosova në mënej që është prej vendeve me që t'jep mundësi shumë. Nëse flasëm në rrafshin tem, në profesionin tem, në aktrim, mundësi që t'i jep Kosovas nuk t'i jep asë një vend i botës, në shamë i me tonë. Hapsirën ndoshta që veç e ke me... Për me prodhu për shamull, të na o shumë a letë se sa më s'lasë mu për Amerikë, po dhe për Evropë. Unë e shtash mu i me dalë që të në krysht të fush Kosovës me gjiru diqka dhe nuk kam nevoj asë me marë leja, asë me prita, asë kërgjë. Kjo, këto, mirë kuptojnë edhe qytetartë, po edhe shteti nuk është që të nxjerë në njësen problem. Kjo është vishë njona prej atyne. Mos flasë tani që ti munësh e ki kusherit, e ki shokt, e ki kujshit. Une, kejtë që tash që akum gjiru, edhe e celatën, edhe e të sinë, tash edhe projektin e fundit shpia madhe, besëm që asë njëherë nuk unë pagu lokacion. Nuk unë pagu lokacion. Krejtë, për mes shëqnis, ti e një dikan, ma ke kryti një pun, aj ma ka kryti një pun, kjo ma ke kryti një pun, që kjo është një pasuni që se kanë asë Gjermant. Ta interesant e në zirë dhe këtë pjesë. Po, në mon, këtë pasuni ku kanë asë Gjermant, asë Vistrand, asë kërgjë. Që që menej që Kosova është një vend që tjetë mundësi shumë. A të ka shku mendit në njerë, të dhe si ma i ri, mu largu? Jo. Asë njerës të ke pas këtë menja, sigurisht që të shkën, po qefi, jo, asë njëherë nuk këmë këshyrë me marë vendim për më largu prej Kosovës. Unë e Kosovën e du edhe kërku nuk njëna rahat si në Kosovë. A ka ndë një moment në karjerë që së kishe dash hiq me ndohë? As pak, moment që së... Jo, nuk kam. A beson këta që nëse veç ka ndohë që ashtu, ka ndohë për shumë arsye të ndryshme? Mirë që ka ndodhë edhe në ai moment, po flasim për momente që veç... Ka momente që... Sigurisht, kam në ai moment që nuk kësha pos qef nështë në mendodhë, po nëse e kësha pos mundësit me hek atë moment, shahon jo, s'pe heki, se edhe ai moment më ka një ndihmu di shka. Edhe ai moment, po, e ka pos një benefit dika tjetër. Êshtë një provoj që të mësë di shka. A ke ndo një hatërmbetje me ftyrat publike? Me ndo një aktor që Arianiti nuk flet, me ndo një personaj publik që Arianiti nuk flet? Jo, nuk e kam me askam, me krejt kolegët foli, nuk kam as një hatërmbetje, nuk kam as një përplasje, ose as një mohabet, diçka që... Nuk është që nuk e respektoni... Me krejt e kam mirë. Me krejt e ki mirë, mas mirë. A ka ndë një aspekt të karakterit tënë që keni luftu shumë për me ndryshu? Në i shprehi, në i ves, ka mund t'i parë ju t'i kështu që të identifikon si Arianet? Po, une jam përgjësi, si tip, si karakter, jam bajagi i butë prej natyres. Edhe ka njerë unë pengën në vendimarje. Unë pengën në herë kur e di që duhet, për shambull, së në gjithë mund të lasë prej profesionit, zakonisht, e vrej për shambull tash të shpia e madhe, ku e kam pozitën e skenaristit dhe regjisorit. Regjisorit duhet më konë, ju duhet më konë, s'po thamë duhet më konë, po zakonisht janë njerës që janë pak ma të rept. Une nuk jam ashtu, edhe e vrej që ka njëherë duhet më konë pak ma i rept. Munohna, po, e shëtë që të ke fundit, tam, e ke bot ashtë dhe vjetë, i e pjek që shtë sunë është me ndryshu si karakter. Shtë që kjo butësia, pak më penalizën, se më ka ndodhë për shambull, kërë këmë dosh me bashkëpunu me digan. Edhe këmë po rrugës që
nuk është zgjedhja e duhur që e këm bo. Mas ne kërë këm dosh më morë vendim që më largu prej tina, ose më largu prej projektit, nuk këm pos, nuk këm mujt me largu. Dhe në thjeshtë... Je i formum bre kështu, nga njerë disa ti pare vishë së mundesh me... Po dhe është... Sa të qëtë të tëmë? Qashtë, e këm tash... Jam qështë, edhe s'kam që me bo. Bash, e kritika që i merë mas shumë ti për njerëzve të afërt, bashkëshortës, pse jo, për çka të kritikojnë mas shumë ti? A i një kështu së përdi, strekt në orare, ose... Ja, yes, s'jam strekt në orare. Ja. Të prej grusë, dhe më thonë, prej... Nashta jam prej qifteve të rolla që mund prej të gruja jo në grunë, kur dojna me dalë. Jam pak demel, ka shpia, kështu që edhe këto e kam... Edhe këto. Okej, okay, mirë që pëllujna me dysë, për ima të një tjera se me... Jo, ko shumë. Ko shumë. Një prej momenteve më të mira që të ka ndodhur deri më sot, e di që ka shumë, në aspektin personal, privat. A mundesh me listu një prej shumë momenteve? Që mbetet i pari në listë? Po, i pari është sigurisht kur jam bo bob, për herë të parë, para 3 vjetë e gjysë. Në momentin kërë më ka ndodhur ajo, nuk ku mujtë me thonë që konë momenti më i mirë, se jam konë shumë i në stres, nuk e disha asë qysh me ragu, por tash e cilësej si momentin matë mirë kërë e këmë po djollin të më trojin për herë të parë. Edhe di që i këshë është njerë që është asë një fëmi të hujë, dëmë se disha që është jemi. Që gjaj u konë momentin ma i mirë kërë e këmë kuptu që e kërë e këmë po djollin të më për herë të parë. A përdo këtë që përritis shumë shpejt? Ekstrem shpejt. Ekstrem shpejt. Si dëmës, periudhën e fundit, që shumë jam konë zonë, sa që i kanë dërë me kanë një se këmë po. Edhe ta herën e fundit, u më radi kënë 4 ditë mësë me po. Në mësë me po heq, edhe më ka thirë gruja në isha në gjirime, më ka thirë me kamerë, të kajt i shko djali, ta shë urdzua, ta jo së urdzua, po është të kajt për ty, edhe në mënë që shumë i shkon të kajt, sa që ta gati për dhe me vjellë prej është që ta shkove të fundit, që unë e kam tash shumë shpejt bona prap, Bob. Edhe po geta i e ka kuptu që është ka i bot një konkurencë të nana. A, va, va, va. Edhe ja ka njës mu lidhë me mu jashtë zakonisht shumë. I ku mungu, në mon 4 ditë se ku po heq, s'ku mujt as me përqova, s'ku gjë. Shumë sakrificë për profesionin, në aspekt me familjen, për prapë të mundu me majt i farë balonë, që s'fid në vete? Êshtë, me tonë drejten, nuk e kumë po asë kërë ka jetës për herë të parë, se jam konë gjirime. Nuk e kumë po pletë sene që i ka bo për herë të parë, që jam bëja ki pishman. I kumë po në vedion jam konë në onë të gjiru, më ka që gruja, kërë i ka ndru 4-5 hapat e parë. Edhe për mu konë pak një ndjenjë jo e mirë, se është mija i parë. Po da janë edhe kumë posë qef me konë prezent aty, po... Cili ti kanë gjamë shumë, djali? Ty ja po, po nej shumë heret, normal me kështo, me brisë. Po di, pak ma shumë thonë që mund kanë në gjamë pomje, po është një farë miksi. Miksi të dhe, miksi i mirë. Super miks i bukur. Pytja fundit, mësimin më të madh që ta ka jep aktrimi. Edhe a ke mendu ndonjëherë me Elon? Veç kjo pyetje u bë e fundit, se unë ta bëra pak më herë cilën pyetje tjetër, po një mësim që mundesh me nxjerr prej aktrimit, se jo secili mundemi me nxjerr prej profesionit të cili ka ato të vetat, po. Mas pari po të përgjigjesh në pyetjen e fundit. Po. A ke mendu ndonjëherë me Elon? Jo, nuk më menu asë njëherë me lonë, nuk më nëjë me lonë. Një mësim, qëra aktrimi baja gjithë tjep mësime, me thonë rejten. Po njona prej mësime me matë mëlloja që une tashe përdorin dhe njëtën private, kështë njëtën e përdeqme, është kur une kam një problem me dikën tjetër, mundohna me dalë në perspektivin e ti. Këto e kemi mësu në shkollë, në fakultet,
edhe kjo më ka shërby, ka dalë më së gëtë. Më së gëtë, dil pak, më nëmë pak me dalë në perspektivin e tina. Më nëmë pak me shti vetën rrethona që ajo është për momentin edhe që shkish reagu. Se ati tjetërit. Më nëmë me kuptu problemin e tjetërit. Kjo është që unë edhe së dhe përdori edhe njetë. Na herë ndodhë që komunikacion, për shambull, të hindi diku shkeq, dvjen e herë me shot, dvjen me prej sirenin, më thamë, ka dalë besë, nashta dhe i kona i problem, nashta ka dhe diçka. Kështu që kjo ka njëna prej atyne që unë edhe sëde praktikoj njëtën e përdiqme. Po bjen që jeni gogja i durushëm, Areneta, veç kur shpërthani pas taj s'po e diskutojnë pjesën e shpërtimit, po durimin e pas këni në nivel. E vërtet, jam bajag i durushëm, po nuk kam qef me kalu tani limitin. Se tani edhe këmine... Që kam duhet pas taj, a mu i me di që kam duhet. E baj për lëk. Kjo ke përgjigja ma e mirë. Arenet, këto kanë edhe 15 pytit, faleminderit shumë që veç ishe pjesë edhe minutat kështu shkuan shumë shpejt. Edhe sukseset, prif të mbara në këto veç projekte për Efsilatën veç dhjetë, të dim gjithë. Se atë viralitetin e që shka tjetër që veç që ka pasë edhe vazhdojmë. Me pasë edhe me Shpia Madhe ishte, apo? Po, Shpia Madhe. Edhe një sukses tjetër, kështu që sukseset u fundohet që nësë njëherë. Faleminderit, sukseset dhe juve, faleminderit shumë. Merci. Këtë momente, po ndjekim edhe materialin në dytë prej lartës, të shohim se që nga ka sjellë kësaj radhe. Qëto jo. Kush është ajo punë? Kush pi në zmi para rusha. Ha? Jo, këto s'po i di, këto pe di që këto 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 bë motrat Mustafa. Ha. Kjo Remzi Asmoni. Ah, këto kush sa një këto Laili. Ha. Kush e fejë? Po, po. Dhe vallaj tani janë konkurrentë të mia. Mia ku nis mia ka. Aja s'nuk zavancohet më. A ka më salën, se më slinë ma. Ma slinë. Plec të unë. Se kanë shonë në zimë. Se kanë ditë ka është. Komunizmi, se ka doshtë. Nuk e ka doshtë. Pa e sigurë. Me zotë sa s'ka të shkurë. Unë e më rinë me to se këmë punon në Radio Prishtinë. 20 vjetë aja që aty me to. Ja, di jam në posë përmë vjetëm. Spedi. Remzije, Asmoni. Edhe kërë njërë kështë Monika. Ka, këto besojnë një. Mura fjole. Shkurte? Fejza. Shkurte Fejza. Tana i pashëm. Këmëktor? Edhe këta tjerë. Në një preferu ma ki? Në i këmëktor, në i Sabrin, në i Lerë, në i Shkurte, në i Fshyrite, Remzia, ndikon. Që të përqenë konga soj? Tana janë me kongë të mira. A janë kongë ma të mira atash, a atëherë? Edhe atëherë edhe atash. Të fshize. Bravo. Këktoni, jo vizë vjetra. Mësë më shkullë gjithë e bëse... Shpejt, që e të mëjë. Kadar. Kjo rësmije... Rëmzije... O, Rëmzija Smoni, mu të atë... Ka, Rëmzija Smoni. E, vizë ka së të bëje. Se ku shi që lakre, që të bëse një. Kom gjete. Mu e të atë Mustafa. Edhe kine gjmi e pagare usha. A kina një su të qenë ma shumë bëtë në karija soj? Në gjmi e pagare usha. Arsia? Arsia është model i muzikës së vjetër shqiptare. Edhe është, unë besoj që është idol edhe model i kretë këngëtarëve të Kosovës. E nëjë këngëtare tjetër që të qenë? Ose që ka këngu për para ose tash? Shkurt e Fejza, Shurit e Belulli, atë në thëmë, janë që kanë mojtë gjallë edhe folklorin, e kanë mojtë edhe patriotizmin në kohët e para luftës. Ma të kohëve këtë kohëve? Muzika, viteve të kaluara ka qenë muzikë e mirë, muzikë shqiptare. Kjo është e përzime me kumbë tjera, me... Faleminderit shumë. Edhe kjo nuk është keqe, është pitnisht e mirë, është shnushne, është besnike, tonë që ta jetë mirë zëtës për blirë që i ke morë për me i tregu e fotografit e tyne.
Qashtu. Wallahi, pas ka dal pe fiqira kja. Të tëna janë inteligentët, kulturume, qëshnume, e qashtu, po të tëna janë këtu të mira, pa behone. Me kaq, po përmbylljem edhe këtë edicion për sonte, duke u që keni kalu çaste sa më të mira bashkë me neve, me plot energji, qoftë me bisedë, qoftë materiale që na sjell edhe Larta prej terrenit. Ne padyshim që do të shihemi prapë bashkë të premten me mysafirë tema të tjera. Për fund, me lejoni të bëj një falënderim për partnerët tanë që janë pjesë e pandashme e këtij rrugëtimi, është ITCO Mobilje si dhe Telkos. Dashni në lidhje të parë. Këtë momente, krejtë syve shprej qëndresës, e ne shihemi bashkë të pramëtën, mirë mbetje. Shqipëm të lindu në një sti, që të alja ime, mi kere minis. Jeta është grasë, jati në bëpëri, besim vet se rotë të dashuris. Asun as, as tash së me lavu, të përnëza ime, më të re pashpes. Edhe pse kur, ne nuk u frekëm kur, ne në shpirtin kur ore pes. Edhe pse kur, ne nuk u frekëm kur, shpirtidëm kur ore pes. Sa e bukur ish me venë, atit që ju mune maj. Isha e strukur në ombrena, musafir të asmane sa. Sa e bukur ish me venë, ja veqës do të qaj. Por kot shesha në ombreve, muam lak të loti sa. Na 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 na. Through